I mirë kthyer miq të dashur për pjesën e fundit të kafës shjetur në syri të bëhet edhe një herë për gjithë ata që na kanë ndjekur deri në këtë moment. Faleminderit dhe mirëmëngjes për ata gjumashët e karantinës të cilët zgjohen vonë. Dhe një nga ata që fle vonë në fakt është ndoshta DJ më prodhimtar në këtë momente. Jo më larg se para 15 orësh ka lançuar prodhimin e vet të fundit e kanë fjalën për Astronomia 2020. E dini për kësh fjala, është Vim Veli në lidhje Skype. Mirëmëngjes Vim Veli. Mirëmëngjese. Mirëmëngjesi dhe urime për emisionin. Faleminderit. Uroj që të ecë sa më mirë edhe ta gëzoni si thua. Faleminderit shumë. Ta gëzojmë edhe ti duhet ta gëzosh në fakt dhe duhet i gëzosh prodhimin tënd më të fundit Astronomia 2020 je praktikisht nga prodhuesit serioz të muzikës i vetmi që ka qëndruar fort, ka bërë atë që ditë bëjmë më mirë dhe është ta qojmë shërbim publikut, flas edhe për Sunset Mixin që pash. Shiko, desha të thosha që ajo ishte një mundësie imja me qënë se Astronomia në të vërtet është një këngë tjetër, por që mu dha mundësia për të licencuar atë official, si të thuash, dhe dhe me dhe në kjo ishte arsyeja më tepër, sepse nuk është se ishte si është një një prodhimimi, dhe përsen është një remix, është një remix, por që është me të, po, për është me të drejta, a kuptën është me të drejta, pra ata kanë pranuar që unë ta bëj këtë remix. Autorët e veprës kanë pranuar që unë ta bëj këtë, dhe prandaj, si thua, kishte një formë privilegji, dhe unë e sola në formën time, aty u i pëlqeu, dhe tashi, si thua, është një ogur i mirë për tregun ndërkombëtar. Përveç prodhimeve të mia më parshme, por kjo ishte një duke pasur, shiko, duke qenë edhe se kam qenë i kufizuar, domethënë me mundësinë për të shkuar në studio. Nuk kam pas shumë mundësi dhe është bërë edhe në kushtet e shtëpisë, domethënë. Jo, sepse ato pjesët kryesore i kam në shtëpi dhe, kështu që sigurisht një mund të prodhoj edhe në shtëpi. Një prodhues nuk mund të qëndroj larg mjeteve të veta të punës, megjithatë që nga era fundit që jemi takuar bashkë është në mënyrë të parreshtur përpjekja jote për tregun ndërkombëtar. Dhe po aq me kënaqësi, edhe pse jeta e natës së Tiranës të kërkon vini. Edhe të kërkonte. Shiko, me situatën tash, domethënë mendoj se artistët edhe këngëtarët, DJ-t, producentët edhe që kanë pasur një lloj jete sociale edhe shumë aktive edhe në jetën e natës, besoj se janë të vrarë shumë shpirtërisht. Edhe i kuptoj. Kështu që mendoj se mënyra më e mirë është kjo. Të prodhojmë edhe të heqim, si thua, edhe mendjen. Sigurisht edhe pjesa financiare ndikon në çdo gjë. Gjithë janë bashkë, por mendoj kjo është më tepër. E vërtet, kjo është një lloj amortizimi. Na stret edhe mendoj se jemi si thua, target group i fundit që mund të rikthehemi në normalitet. Edhe unë vetë kuptoj këtë gjë. Kam ka nevojë ta thot njëri tjetër sepse kuptohet. Kam përshtypjen se Ami ka një pyetje për ty, po unë duhet të pyes për diçka më pas, kryetarua. Kam për një pyetje jashtë muzikës. Ai ke takuar djalin tënd këtë kohë? A të ka marrë malli gjatë kësaj periudhe? Si e kemi menaxhuar? Kemi qenë bashkë, po thuaj se gjithkohës. A, ashtu. Kemi qenë, po. Ai e kupton në periudhën që po kalojmë? E vuan? Sigurisht e kupton, mundohemi t'ja themi që është jashtë virusi etj. Do të thënë që të ketë, mos kërkoj ato gjërat që i mungojnë. Po tash faktikisht e ka kuptuar edhe nuk është se tenton më që të kërkoj dalje. Pra në përgjithësi e kuptoj edhe unë që jo vetëm ke djali im, po për të gjithë fëmijët e tjerë, edhe ke komshin që janë afër nëpër balkonet përballë ose në komshiu tjetër tek obori përballë, që jam në shtëpi private edhe kështu, dhe luajnë distancë edhe fëmijët flasin nga. Dgjoj, bashkia e Tiranës bëri diçka me DJ-t të Tiranës. Ti ishe, më duket, kjo ajo iniciativa apo nuk e bërë ende pjesë e muzikë për Tiranën? Unë jam, po akoma nuk ka ardhur dita ime. Kur e ke? Sa këto dita më përpara. Akoma nuk e kam vendosur ditën. Se këto janë koncertet e vetme që po zhvillohen këto kohë? Po. Edhe një formë ere, thuash, një formë ere koncerti, domethënë, nuk mendoj se edhe artisti nuk është e merr atë satisfaksionin si një koncert normal, por gjithsesi diçka ndryshe edhe
Qartë, për të cilë pak atë monotoninë ose... Atë të merën e karantinës. Me gjitha të e vështirë duhet jetë që vim velit luaj për shumë edhe për të rinjë që banojnë atë lagje, por edhe për gjyshet për shumë. Dhe kështë vështirë të zgjedhësh një set muzikor të përshtatshëm për gjithë. Po, sigurisht. Sigurisht që duhet të jetë diçka e sajuar. Jashtë kornizave të profesionit DJ-t. Më tepër një show se sa një performancë sigurisht. Brenda kornizës tonë, si po. Dgjoj, vera e 2020-s do jetë me siguri vera ku ne do jemi më shumë të etur për plazh, më shumë të etur për zbavitje dhe muzikë. A ke ti një plan për çka do sjellësh në korrik, në gusht? Dhe çka do bësh? Nëse çdo gjë shkon mirë. Unë si natyrë jam shumë optimist edhe kur gjërat janë shumë keq. Dhe mendoj se e kuptoj. Do të thënë nuk me një llogarit thjesht gjërat kuptohen në çfarë situate jemi. Së tash sidomos pjesa e koncerteve, DJ-ve, qoftë edhe teatrove, sallave të mëdha etj. Pra ku ka grumbullime masive, gjitha këto kuptohen. Dhe mendoj se do gjehet një zgjidhje. Kam përshtypjen që është diçka që duket sigurisht që qefi, po në të vërtetë ndikon shumë tek njerëzit. Nuk është thjesht një, dhe mendoj se njerëzit dhe vetë edhe organizatorët do mendojnë diçka për këtë gjë. Domethënë do, si thua, do sajohet edhe këtë verë, edhe njerëzit do ta marrin atë satisfaksionin, ndoshta në një formë tjetër, po do kënaqen. Edhe ndoshta mund të jetë një vit ndryshe dhe do mbahet mend për festa ndryshe, sepse gjitha do ngelen video, do ngelen foto dhe do thonë mbani mend 2020-ën, në verën e 2021-shit, hajde ta shijojmë më shumë pra, sepse nuk duhet të velemi nga gjëra që në herë na duken si gjëra normale, por ja që ka dhe kështu dhe nuk janë normale pra. Domethënë kjo verë nuk është normale dhe mendoj se nëse në 2021-shin gjërat do rregullohen, njerëzit duhet t'i vlerësojnë edhe festat. Edhe mbledhjet, edhe si thua festat fetare etj. Duhet t'i vlerësojmë më tepër në 2021-shin. Është e vërtetë dhe ky është një mesazh. Ishte një mesazh shumë i bukur për ta nisur ditën me pozitivitet dhe me një këndvështrim ndryshe apo jo. Nuk mund velesh me vin velin, do thoshte një shprehje. Me lloj fjalësh, vinu, falenderoj shumë për kohën që na kushtove dhe të uroj prodhimtari sa më të lartë dhe një karantinë sa më të lehtë. Dhe suksese. Faleminderit. Edhe juve juroj suksese.